fiecare e anii Uniunii Democratici și a Country Ramizul Țin. Inderuari prietar i Degës Unioni Demokratik Shqiptar, ka me dvegja profesor Recep Abazi. Të jemi mirë njohës, pasi që dim se një aktivitet jashtë zakonisht të madh e ke lënë në shkodër vetëm se vetëm për të nderuar Unionin Demokratik Shqiptar. Nderuara media, si të shkruara rako vizuale. Nderuar gjithë të pranishë. U dëshëja dhe i tash të përtra të gjitha proceset demokratike. Falë u dëshëjës që garoj me në maj të vitit 2008, shpresoj se në asamblejnë komunale të Bujanovcit u rrit numri i këshiltarëve prej 22 në 23. I përkrahëm gjitha proceset pozitive që ndodhen në komunën e Bujanovcit, por edhe ma gjerë. I përkrahëm zgjedhjet parlamentare dhe morëm pjesë në te. Në vitin 2008, por prapë në vitin 2019, marim pjesë. Sepse pa faktor sepse kemi sugjerime nga faktori ndërkombëtar, por kemi sugjerime edhe nga institucionet të shteteve anë, siç është Republika e Kosovës dhe Republika e Shqipërisë. Në psikiatri ekzistojnë tri qasje. Qasja simpatike, empatike dhe antipatike. Unioni Demokratik Shqiptar ka qasje empatike, ka lërsimet e saja jep me tru dhe me mend, kurse si me zemër dhe me emocione. Për programin zgjellor dëgjuat mjaft nga krijetari i forumit rinor. Mirë, po unë doja ta plotësoja vetëm se në disa pikpamje. Në resorin e shëndetësisë, të cilit edhe i përkas, thamë se duhet të punojnë në ambulancat e vendbanimeve të komunës së Bujanovcit me orarë të plot mjeku dhe motra medicinale. Me shka pajtohemi të gjithë. Mirë, po falë qeverisjes së mirë, që e kemi pas këto 4 vite, kemi mundësuar që për qytetarë e Bujanovcit të kemi 3 vetura me air condition. Kemi autoambulancën me të gjitha pajisjet përkatëse. Mirë, po a jemi a duhet të jemi të knatur? Unë e thamë se jo, sepse duhet në periullën e ashme që të asigurojmë që emergjenca të punoj me ty ndërime shëndetësore.